Është një deklarim I turpshëm, po mos harojmë që Meta ka pasur një surprizë jo të mirë sot. Sot ai ka humbur betejën e tij në SPAK ndaj Adrian Dvoranit. Nuk është bërë shumë lajm, por kjo është një besoj se është një lajm jo I mirë për presidentin Meta, për ecurinë dhe për marrëdhënien që do ketë ai me këto organe të reja të që kanë dalë mbas reformës drejtësi. Don ka humbur përfundimisht betejën e tij në SPAK ndaj Dvoranit. Betejë që ai e bëri me bujt të madhe dhe me zhurmë të madhe. Për sa I takon fjalimit të tij sot, po të lexohet në 86 I kushtetutës që ai e tundaj shumë atë kushtetut, nuk ka lidhje fare me fjalimin e Ilir Metës sot, sepse s'mund ta quajë president pasi nuk ka folur si president. Se s'ka folur si president. Në 86 thot vetëm kaq, presidenti është simboli I unitetit kombëtar. Ai vetëm simboli I unitetit nuk është, gjuha e tij është agresive, është përçarse dhe për më tepër që është të jetë partiake, jo politike, por partiake. Sot ai na bëri me dije diçka skandaloze që ne faktikisht e dinim, nuk është se nevoja mos ta dilim që zgjedhjet e 30 qershorit I ka shtyrë për atë të Lulzim Bashës. Dhe kjo është një skandal. Përpara pak ditësh ishte edhe gjyqi në gjykatë kushtetuese, u shpreh edhe Komisioni Venecias, të paktën të kishte folur përpara se të merrin vendime këto dy organe për të pasur parasysh dhe për ta marrë në proces verbal si provë skandaloze që një president republike nuk konsultohet me palët që do zbatojnë këto zgjedhje, por I plotëson loto dhe të qarat një kryetari partie dhe vendos të shtyjë zgjedhjet lokale të një republike të tërë. Po për mua Ilir Meta ka marrë fund si figurë politike, pavarësisht aspiratave që tha sot që jo po dua të marrë një mandat të dytë si presidenti, po do zbresë në fush politike të tjerë tjerë. Për mendimin tim ai po bashkon fatin e tij me Berishën, e shikon që do s'do atë anije ka hypur, ja ka kërkuar Berisha apo e ofrohet ky vetë kjo është për të parë, por ndoshta dhe Berisha mund t'ja kërkoj, sepse edhe ky ka shumë detyrime ndaj Berishës.